Profesor, një përshkrim juaj për protestën, një mendim juaj për protestën. Si shte ajo për cilën foli për doja? Do, thënë, e dija pëse, se kjo është hera parë që ndodhë. Në të gjitha protestat e fundit, ka qenë shumë e qartë që dëshira e tyre ishte shumë e madhe, por mundësit janë të dëshira. Pse vazhdojnë akoma me këtë ritëm do të mburën që nesë do fillojë dita e pare e kësaj dhe asaj, se duan të mos i lënë të ikin militantët tani. Së shme puna për njerëzit. Gritë si besojnë më. Këtës po kuptojnë. Po, kanë friksë këtë, kanë kuptuar që dhe militantët nuk mbahen do të me luftës brazët për shumë kohë. Ka kaluar shumë po, rama është 12 vjetë në pushtet. Militantët, jo se i rinë pranë partisë, i rinë se kanë interesat e tyre, është normale. Nuk janë politikanë shumica njerëzve që rrinë mrapa, ata shpresojnë që po të jetë kjo parti në pushtet, se e është kjo punë keneve që është akoma, nuk e kemi përzën dot këtë lloj filozofie, dhe vënë mrapa për të përfituar, janë pa punë, duan punë që më të mira se që janë, të tash. Dhe kur shohin që këta njerëz po thonë kohë do bëjmë kështu, do bëjmë ashtu, dhe s'kan asgjë në dorë, dhe s'kan për të ardhur më në pushtet, në dorë dhe militantë largohen, nuk janë bëta dhe. Kështu që kjo që e nëta i themin e në fizike, në matematikë, protest që të regoj të njëti një, që dëshira ti kanë shumë të më dha, mburën, atë jam e sigur që i dinë më mëse neve. Unë konstatoj se shofë në ekran, dëgjoj që a thonë, kërsa ta e dinë se janë marrë dy javë me organizim dhe kanë shumë qarë se sa do t'i vinë e sa do t'i vinë. Do këtë rallë që dështimi plot. Kam frikë që edhe ata vetu befasuan. Ka pasur dy momente. Dolën me një orë vones në bulevard, vejkën gjysëmore për para dhe ka qenë ai moment i fundit. Nuk janë befasuar se me sa duke zdi një shtë bënë. Ata janë kanë punuar shumë që ta organizojnë atë protest. Dhe dinë se qarë kanë korur në mbjelljet që bënë, se do t'i thua është njërë, do vinë, do organizojnë, sa do të rejqështi, sa do e ku do t'a përnë, e dinin ata që s'kishtë më. Por ata ishin edhe pa përgatitur, që dhe sikur shumë njërës i vinë, edhe nuk është halli, ata më shumë duan të demonstrojnë që kanë njërës nga mrapa, jo se protese, për dhe se s'bëjnë, do t'a zgjë. Që se djetë ca kazan plera, është ku t'i unë bëndë sa zulume, që janë fare parësyshme, të hedhë është më lotovë, për të djekë, bërku t'jo dyrë. S'ka të bëj fare me politikën. Absolutisht s'ka të bëj me politikën. Base kjo ka të bëj me grupe terroriste, do në të thash që duon dhe ata e din që s'fitojnë gjë, dhe terrorizmi, s'ka fituar në njëherë. Por duon që duken, duon që të evidentohen. Po të evidentohen një kaos. Nërko partijas demokratike është e evidentuar për 30 vjetë është Shqipëri dhe nuk ka nevoj për gjërat të tila. Gjithë problemi është tani, ofron gjë kjo parti më shumë se që ka bërë në ato 13 vjetë që ka qenë në pushtet. Ka qenë 5 vjetë president. Absolut, Berisha ishte më shumë se kryeministrë, mbliu të këshillin ministrave. Pastaj 8 vjetë kryeministrë, bërë ajë sa mundi. Pra e dim, nuk është se kanë qenë të shkëllqyrë. Është rama 12 vjetë, po thuaj, vjen vitin tjetë, bëhen 12. Edhe populli ka parë dhe kyqa po bënë, që diference kam i dislafeve dhe punës e në të tashë. Kështu që ata duhet të regojnë që në këtë periodë 12 vjeçare ata kanë mësuar shumë gjëra, ata kanë bërë shumë analiza, pra nuk janë më ata të parët. Mi po shefas gjë atje. Unë ramën mund të quaj që dhe brënda partis ka bërë shumë ndryshime. Naturisht, është të rritur autoritetit ti, ka plot problem, po është tjetër nga jo që ishte. Po nuk është më partia e NAMO. Po pra, dhe fakti që po fitojnë në zgjedhjet, e justifikon. Përfundimi është që mora, me sa duke ti ka bërë ashtu. Teorikisht nuk është mirë, praktikisht justifikohet. Dim shumë gjëra tani, nuk po flasim për PS, po flasim për PD. Por unë shoh që PD nuk në këto 12 vjet që ka qenë në opozitë nuk ka zënë asnjë lloj, nuk ka nxjerrë asnjë lloj përfundimi. Që çfarë duhet bërë, si duhet ta bërë, çfarë duhet i premtoj popullit, po ti premtoj me llogari jo të mburrët kotën se thash. Nuk e kanë bërë, ata po merren vetëm duke kritikuar qeverin duke sharë, kritikuar, anat e muar. Kam frikë që kjo është edhe këtyre lëvizjeve të reja që po dalin, edhe këta meren vetëm me anat e mime të qeverin, dhe shkolla e Berishë, ose gjithë. Së është për shkollë, më zdinë bëjnë një tjetër. Ore, nuk është shkolla e të bësh politikë.
Ka dy mënyra për t'u afruar, sipas me, po kam dëgjuar, ose e kam timen. T'i afrosh politik. Ato parti që duan të vinë në pushtet afrojnë intelektual të mëdhenj, profesionistat mirë në zanatin e tyre, që ata eksperiencë që kanë ta sjellin dhe në politik, dhe se politika nuk është jashtë shoqërisë. Do të thonë, një inxhinier i mirë e bën politikën shumë mirë. Se e di që ku qëndron të helbi, qa duhet arrijem, të ta. Ose, duhet tjenë të ri që kanë filluar politikë, këto janë dy rrugët që ushtjehet politika. O profesionist të mirë dhe vinë në politikë në moshë të madhe relativisht, o pastaj militant të vjetër, të rinë që kanë hyrë në fresh, që quhet ose... Po që e njofin politikë. Ka një eksperiencë në politikë, por në politikë. Këta në të dy partë, jo njëra, socialistët në ndryshë, po dikur kanë qenë dhe ata. E vetëm eksperiencë që kanë është kjo e dyta politika. Dhe nuk është një eksperiencë për të lapdruar, sidomos në Shqipëri. Në qofë se kanë në i fajkë. Nuk ka produkt kjo, do më thënë. Jo, nuk të produkt bin, për njerëzit. Po pra, nuk bindë popullin. Nuk bindë popullin. Nuk bindë popullin, që bëjnë politikanët? Kur vinë zgjedhjet, mburën do bëjmë kështu, do bëjmë ashtu, më se tash. Kalojnë zgjedhjet edhe njerëzit jo thomi, me herën tjetër. Po dhe njerëzit s'kanë që bëjnë, se pëndaj monopoli dhe partive ka detyruar njerëzit që dhe të votojnë në njërë, në tjetër, ose më zvenë. Se është rritur shumë, po nuk janë aqë që zvenë, se jo, ne i bëjmë logaritme ata që janë emigracion. E vërtetër. Dhe në 80% në zgjedhje, nuk janë 50 si shifrat. Jo, 50 sepse janë listat e atyre që janë jashtë. Emigracioni është në për listat e sotshme. Po, po. Tani mba se do ndahet, veç listat e brëndshme dhe veç jashtë. Po, vërtetë. Pra, këtë të regoj, Partia Demokratike, nuk ka zënë mën për asë që vazhdojnë me stilin e vjetër, nisa të them, që Berisha ka një fajtë mahtë në këtë vënd. E sa jo e politikën e demokracisë, në atë sistemi tjetës kishtë e politikë. Ate kishtë kalime, urdra, këdion. Kurse këtu bëhet politikë, dhe politikën e bëri shumë agresive. Që në fillim, se në burë është kaj Saljani, që i pari unë i dënuar politikë, fa të stanë në dritë 4 vjetë, dhe. Dritë 4 vjetë dhe doli pa fajshëm, kjo akoma s'ka dali pa fajshëm. Doli pa fajshëm, do thonë, ishte shumë e qartë që vendimi i arestimit e i mbajtjes të burgë ishte politikë, gjërsa Gjukata prapë në zorit për fashën. Kjo akoma, kur dali dhe kjo mund të thotë ma për politik, po prapë në demokraci shpëtova. Pse se është demokraci? A të Berisha e mbajti 4 vjetë, mos kishë ndonë në 7 as ditë. Po, e vërtet është. Pra, kështu që Berisha krijoi një atmosferë konflikti, luftet vazhdushëm, me, pastaj me ato sharja që hyshin të gjithë farefisi, të gjithë në parlamentu, online, i shifë dhe gjithë popullës, se që a thonë.